Mirëditë të nderuar miq, ju përshëndes dhe sot kam një lajm shumë të mirë për juve në videon e radhës, të cilët në fillimin e janarit presidenti i Republikës zoti Bayram Begaj ka bën dekretimin e dekretit të cilin qeveria shqiptare mori një që quhet vendim për të bërë uljen nga 15% në 5% të regjistrimit dhe të asaj që quhet rivlerësimi i pronës së pasurisë pa lundshme në Shqipëri mbi të ardhurat. Them këta sepse është në nevojën e secilit nga ju kush pranon troje, shtëpia, kapanone, komplekse, apartamente, studio, zyra dhe çdo gjë që kanë të bëjnë me pasuritë e palundshme në Shqipëri, duke mos harruar se kemi edhe një atë që quhet referencën e re të cilën është bë dhe vendosur nga qeveria një hartë e re, pothuajse në pjesën e madhe të hartës së pronave Republikës së Shqipërisë. Ju lutem, kërkoj nga juve që t'jeni sa më të vëmendshëm dhe duke filluar që nga janari deri në fund në vitit, por unë do thosha se të vazhdoni sa më shpejt. Drejtori i kompanisë Billion GNG Group Real Estate, ju e dini se kompania jonë sot ka një zyrë juridike e cila merret vetëm me marrëvajtjen e situatës së pronave dhe do ju shërbejmë në mënyrën më konsekuente dhe korrekte dhe në koherencë për të bërë vlerësimin e pronës tuaj.